bra, man. Min bra, man. Så. Sot do sfidojmë njëri tjetrin për këngë moderne apo këngë të vjetra. Ne, grupi jonë, do mbrojmë këngët e vjetra. Aha. Kurse, grupi jonë do mbrojmë këngët moderne. Ja, ma. Nga që janë moshe reja, kuptoj? Më falj, pa dyshime, po. Nuk ka lidhje me moshen. Që ka për të mbrojmë këngët e reja, më burë? Që nga emrat e këngëtarve? Noizi. Stresi. Mandini shtullës. Ha. Më falj, dhe emri i rish ka hyn trek. Kalashi. Jo po 12.7 që ta shi edhe e plotësut. E në më trafiku me qenë mire ka. Qa ke edhe? Si qa ka më. Po jo më po ke lezet me kongët e moderne, me kongët e sotme. Yeah. Jo po kongët e vjetra. Po. Klipet e vjetra. Po. Dilë të kongëtarja. Ke gjithi tranafilit. Gjithkos. Ene e veshme e mullume diri këtu, më fytë, rafë, si me qenë reparti speciali Reneas, jo kontare. Kurse sot ke lezetë, dha, ke kongët moderne, mlohen vetëm këtu. Edhe këni, ke qepër, dha, ke që me pa. E dip që e bëjnë ashtu? Që dhe posë pëlqeju kënga, ke qatë qofë është pakton, e kuptar? Po mire, halalja po zotit. Më falj. Njëre në kohë shifshën njerëzit videoklipin e thoshin, o, se ku e kam parë unë këtë këngëtarën, e njofë këtë këngëtarën. Sot qa mund të thonë njerëzit? Si ma nuk thonë njerëzit sotë? Si ma thonë sotë njerëzit? Sot njerëzit shofin e në thonë, se ku e kam parë këtë gjoksin. Nuk pëm kujtohet, kurse kur vje kamera këtu e po është, thonë, ah, kur shjeka, e njofë. Ke lezet, vla, ke lezet, ke qa shetë. Si mërë ke lezet, këng të reja. Shiko qa tekst është kanë. Këtë tash fucking bitch. Të në tekst është kjo? Bëllë. Pa që tekst është kjo? Pa tekst është. Pa le, më burë. Ma les, ma le, ma dhes, ma dhe. Tekst është kjo? Pa le, ngrej një këngë 4 minuta, i bëjnë këngë lambos. Nga gjami një lambo, e këmë to këngë. O shuk, po halalja po fësote se është modernizu koha, ma mirë me kënu nga gjami një lambo moderne se nga gjami i karocës dylit, si që ka pasjen kuma për parë. Se sot, ja pra. Si, pa mërë pa. Si mësoj karocë e dylit. Shumë e bukur është. Mirë karocë po, pa. E në e dylit. Pa. Se karocë a dylit full option. Karocë a dylit AMG 6300. Dhe më thonë pasyrat me palosje. Lema. Pi turbo, 12 pistona. Pa, lutem, pa eka vla. Pa lema karocën e dylit ti shifë që kongët e reja janë gjitha erotike. Ku ka erotike? Si më shkatë gjitha erotike? Ku i ke erotike? Për erotike janë. I shandot kongët tona për erotike të vjetrat, si shandot? Si më nuk ka erotike, më? Një këngë të vjetër erotike. Jamër të themur, sfidoj, kongë të vjetër erotike. Një. Po, quni vogël dolokum. Shimene, erotike komplet. Ku është erotike këtu? Ska erotike këtu? Ku është? Quni? Po. Do lokum quni, po. A? Po. E, se i pëlqe lokumi quni, po. Qa është lokumi në këtë rast, a? Po lokumë. Si lokumë, lë? E ke kotë këtë, gjena i tjetër se këtë këtë. Jamë tjetër. Tjetër, erotike, të sëndoj. Erotike, po, jamë të semun, po. Kur më vje burri nga stani, fër ma bënd fustani. Ha. Erotike, komplet. Po këtu, ku është erotike? O, së të cimë qmenë, ma. Po, të shi, a ishte të frit gjojër? Jo. Jo. Si ishte të frit erë? Jo. Dritarja ishte hap? Jo. Dera ishte hap? Jo. E ku i bokoren dasaj si i frit për stoni? A? Ha pra. Ska erotike, thot. Deja, bur. Lute, më bur. Mos u merë me këto, më të themi që të këngë të vjetra, i këndoj maleve, i fushave, i këndoj atë dheut. Po edhe sot i gënohet, vla. Kush i gënohet dheut? Nojzje, vla. Kumë, vla. Fushat, malet e Lazarati, duka zhinit. Atë dheu janë, edhe ato. Le, burre, ke gabime, ka humë djeshmëria në këngë, ma. Kuptojnë që ka humë djeshmëria. I këndoj luleve, i këndoj zogjve. O, Rion, ha? O i gënohet zogut sot, o nuk i është gënuna i herë. O, edhe dikush është më e bukra. Ha. Se
se më shumë njifet zogu se satuna, a kupto? Njifet prej zogut, e ne jo vetëm zogut, po e ne skifterave, ku cikno? E di kur do bi dakordu me këngët moderne? Ha. Kur të bëjt me li që ndajlojt Besart Kallaku të këndoj, atër do bi dakordu. Jare! Që ta di? Që ta di, zëmë të? Argument tjetër, ke? Jo, ti po deshe, unë jam i bindur që të këngët e vitra s'ke erotike. Ke erotike? Po, ku, ore shok, po cem unë i këngë tjetër shumë erotike. Po, jo, po qa teksi kënë, keni pas atere, keni pas teksa atere? Tekse, tekse kanë qënë të mrekullushme, më burë. Jam sot kurios të adi, të kjo kënga e Seldi, të kjo e fundi. Ha. A shpjodur shumë autori, kur ka bë tekstin, jam bo tap, dëgë, jam bo tap, dëgë, pa lejo burë. Pa që e fot kote vaj? Më faj, se kulmi erotizmi të këngët moderne, ma shpjegon dot pëse këngëtarët kur këndojnë sot e mbajnë dorën kështu? Pa leja të shirë burë. Qa që kjo? Pa e majnë më shmi morë mësysh. A, pra, a, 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 ja për se otika. Do edhe argument. Jam botap. Aj tjetëri jo botap, ti do tekst këngët është. Të rejaj menoj tekst e këngët. Më gjejti një këngë nga në erotikë. Po leva, ore, këngë ma erotike se të vjetrat. Ha, më thuj. Jam është aja punë ma. Eja në prejhër të të marrë. Pa. E. Ha. Për që të me morë në prejhëne? Më thuj. Ta të mund. Ha, më dha. Pa tjetër. Jo me atë mund. Që ti heq mërzin, thot e janë për të të marë të ta heq atë mërzin. O, që ka për të heq të ja heq mërzin, a që ka për të heq. O, që thu e erotike komplete, vla. Të lutem. Mas ne, ti bo që atë dushë, vla. Po? Unë nuk heq dorë nga kongët moderne me plasti. Po pse mërbun? Po unë kënoj vetë, vla. Kulmi, kulmi, a këmë të kulmi të që. A, pra, po të thasë. Kulmi, po, unë jam starë, vla, starë. Ti starë? Po. Të që të lutem, starë. Përveç katunarë, edhe starë. Të lutem, starë i është degë e zënë, se starë i është vetëm prezentu si Vullevu. Vullevu. Vullevu.